Vazhdojnë kthimet e shtetasve shqiptare nga policia greke në pikën e kalimit kufitar të kapshticës. Vetëm 24 orët e fundit janë kthyer më shumë se 70 shtetas shqiptar nga pala greke në pikën e kalimit kufitar të kapshticës. Sipas autoriteteve doganore të palës greke, të gjithë këta shqiptarë janë kthyer pasi nuk plotësonin kushtet e lëvizjes në zonën Schengen. Ky është Andrea Bega nga Lushnja, i cili ka 2 ditë që pret në doganë për të kaluar në anën tjetër të kufirit. Sipas tij, arsye e kthimit ishte garancia dhe sasia e eurove, të cilat i ka patur me vete. Por duket se as këto nuk kanë mjaftuar për të kaluar në vendin fqinj. Më kërkoi garancinë, edhe eurot, kisha 600 euro me vete, urdhëroi dhe garancinë, tha thratha nuk do kalosh ta. Nuk e për të kaluar. Arsyen e din ata, pa arsye. Të din ata, nuk e duan. Gjithë këto çuna kanë bërë, këto na kanë thyer, këto gjëra kanë bërë. Ne do ta provojmë prapë. Hera e parë që ma kanë bërë. Por si Andrea ka dhe shumë të tjerë, në pritje për të kaluar në Greqi. Po ca kthejmë, ca higin, ca... Shumë, si ti kapi, si ti kapi. Ca për ndodhë? Nuk di gjë. Të kthyn? Po. Por se të kthyn? Po se di, ashtu dunë ata, di gjë në që kanë ata. Zyrtarët e policisë kufitare thanë se 75% të kthyerve figurojnë në regjistrin grek të personave me probleme në zonën Schengen. Dërsa pjesa tjetër, po si pas pretendimeve të palës qinje, shkojnë për punë sezonale.